kam hi për herë të parë live aty në TikTok e kam vurë se njerëzit kishin një for pozitivitetit, më shihshin me sy të mirë, si më thon. Aty e kam kuptuar. Po në përgjithësi mirë, jo më se ja kam hell shumë herën me këtë fytyrë kështu, jo se kam bënë gjatë më, se s'kam bënë kështu, po më thon ku ka pas mundësi me më funos dikush thjesht më ka njohur si fytyrë, më kanë kaluar si gjohat se. E të ka ndodhur shpesh besoj pas daljes. Ka ndodhur ndonjëherë kështu. Jo tash mas daljes, jo, po për para, ishte më i famshëm në TikTok me. Për para, jo po kam kënd te Portokalli ata Alpazaris, më. Po s'kan pas njerëz të for. Ç'a ndodhi me Alpazarin? Patë një konflikt? Po jo, më. Nuk e kuptim. Jo, jo, asë gjë. Na më janë sheshuar besoj tani që thua jo. Pas bëhet fjalë. Po ka nevojë një edhe me ndru ka i herë se të bëhet se i monotone. Ka nevojë një edhe herë me lonë edhe punën, se bëllë ma, të në punë. Kam nëjtë një 7 vjetën të Alpazori, në 7 vjetë. 5-6 vjetë se se ti mirë të shtiri. Mund t'i krasosh të dyja ku ndihesh më mirë dhe ku ti je ai tan Brahimi me batuta që më i lirshëm dhe më kapshëm nga të tjerët me batutat e Portokalli apo të Alpazarit. Në fakt është kjo tek shumë pak. Jo, më një soi të të dyja shumë mirë kena kalu, kena pas pas padat e ngrohtësinë nuk rrihet, kjo nuk është gjë që bëhet për rrugë. Po të prej shumë muris me më dhënë miliarda mus dal motë nuk e e rëndësi ka që shkojmë mirë me njëri tjetër, në kene se më dhënë frymë pozitive. Ti kthemi pak sërish këtë pjesës me marrëdhëniet që janë tani mes ish banorëve apo shoqërive apo miqësive që janë krijuar pas mbylljes së këtij spektakli. Me kë ke më tepër yrje dalje apo me kë pi më tepër kafe dhe si e vlerësove ti komentin që të bëri Jacqueline që ishte i vetmi që nuk i ndënje Luizit pas. Si shumë e shumë të tjerë dhe banorët që u rifutën. Me thonë drejtën, unë kam kënë shumë i angazhuma, nuk kam pos mundësi fort me i njek, sidomos ta mrapa, pos Big Brotherit, por më kanë thonë që kishin fol mirë, nuk e gjeta kuna të fragmentin. I vetë një banor që ishin po, komente të gjitha pozitive. Falem si njërës, falem njërës për tyna. Po në për atë që jetojmë, unë për atë që jetojmë. Në për, si përmën, për faqet që të bordë jetojmë. Të është një në mundu, mës me gabu, mës me... Në është me pak kënë, pak më e lirëshëm, në është njëzit kishin shabë, dhe të kisha përfitu, diska më shumë, nuk karën që i, nuk. E kisha të qëllimin të. Ti është dushë me të regu që jam gjoha në vakës. Ishe i vetmi me sa kuptohem, sa që nuk e shfrytëzove pra imajin e Luiz Eilit, si që kundë kam bërë dhe ish banor të tjerë. Një, ma gjithë kush për vedi. Nuk të interesante, nuk doje, nuk e quajte të arsyshme, nuk e doja të loj publiciteti apo fame, apo? Po, se i kam gjyku gjithmonë njëzit që e kanë bëhet, nuk ma duk në i... Me ke doj, jo me Luizin të shvonë, se ishte rast i funit, po. Me ke doj, kur kam po njërës, edhe të në qëfar do punet që kam posë, ta e që kam posë interes ma fërë të ti, kam najtë ma lërgë se tonëve, e kam posë si këshu si siklet, kur shifësha njërëzit u afruet, u bo, mo, thosha, si se shumë këtë vetin këmo, që për nështu, mos më rësa është turpë. Ju njështë me përpara me Luizin, apo e këtë akuar pas? Po, mëra pa e në taku njëherë të Portokallia, që ka posë me gjiru një skeq, po nuk i në taku mua me banort, nuk kush ka nga të është gjithë se cili është në të vrullin e vetë, në momentin e nuk...